shëndetje. Çavrapi. Du muzik. Ndaj kong të muzikit, a edhe, nëse të butërin t'i merit? Butërin t'i merit? Jo, së di, atë nëj, nëj kong shumë, me qiftë di. Qiftë di s'kemi për momente, por... Improvizon. Këtu o po tjerë, ku di? Këtu, mirë. Ta një po, shak kong, a të nëj kong dashni, a nëj kong shumë. Dashnis? Që në kong t'i nëj po? Fifit. Si në është e Fifin? Që një sekundë se kamerë më të eno! Qa dushti e burë? Eno e ka, eno! Eno! Edhe sonte jetoj Me plagën e vjetër Ndoshta dhimbja do t'pushoj Do t'pushoj në botën tjetër Dikur do t'a dua dikë Po as një herë si dikë dikur Atë që zoti s'ma dha Nga njerëzit se kërkoj kur Do të pres si herën e par Unë jam lot që nga sytë tu jam dar Nëse vdes heshtja do të flas E shkoj me shikim e trete Dhe një tek tim bete E kërkoj një shpirt Që nga ndarja E kam vonë pëndohem E ti tregoj se qmendem Në këtë botë vetme qmendem Që s'jam dikush tjetër Shkom Kene kërkes tjetër, në i dëshirë tjetër Shatë shatë tush Fol, vetëm hap gojën, fol. Ma mshti me kesh, najsan? Me shti me kesh. Nëse kesh, ma. Tjetër. Jo, shumë, naj hajgore. Hajgore. Barcelete. Po, e së kanë. Këtë janë vetë, këtë arë Humaris, që mi i thënë Humaris, saj, ka burse e po me sheshta. Tregoni. Se kanë, që mi i thënë, saj, që mi i thënë. Ishen dy maqokë. Ja sem total, nuk ishën maqok. Nuk ishën maqok, ishën kësho. Ishën... Shen. Ja sem total, nuk ishën shen, ja. Ishte i gomar. E kam seriozi. Ishte shej, ta thëm. Ishte, do me thënë... Si e ka pas njëmën e ma një sekund, se më do me në bërse djetën, se të më gëtë, ma këtë një bërse djetë, ma su shmena. Po, ishte lepër i kishte hap një restoran. Edhe kishte hap ma jetë kodrës. Edhe shkon breshka për vizitë. Shkon breshka për vizitë atje, dhe me thënë, tek lepëri, ma e të kodrës. Edhe breshka dy muaj, dhe me thënë, të mundu me dele atje për më shku me vizitu lepër. Sa shkon atje, i thot lepër, i thot, po ti pas e qenë legendë, po pëse? Po si e ke bon, mas dy muaj, shë imagino, dy muaj breshka më shku ka restorandi lepër. Pas ke qenë legendë, se e ke bon shumë lartë. Ja fut shkel më lepër, bom breshka, se edhe e këthen prapa atje në fillim. Thot breshka thot vetëm mos e kapsha lepër. Niset breshka prap më shku, mos dy muaj arrin atje dhe i thot, sa shkon hyn aty marrin, thot, ku e lepri dele këtu. Shapote pak para atë i thot, mos dy muaj. Sa ka kuptuar? Ja, nuk e ke kuptuar, ja. A nuk ishte mesë? Ja. Ja? E, mëras, po ti ke mesë. Dinin. Di, a? At kamarierin, at kuzhinierin. Do dinin. Po. Se ta bie un staf. Buçko, hajde këtu buçkës kërkon klient. Hajde këtu. Klient, ja klient, ja hajde, hajde. Hajde për prop. Hajde më këtu shpirt. Po klient jam vëllai, në Afrikë mërt. Në Afrikë do të kan. Kur pata një lule të bukur. Rri këtu, rri këtu, rri këtu. Rri këtu, një sekond, rri këtu. Ja ku kemi butë, butë me këtu. Çe bëhet kënd tek i ka vërtetë. Jo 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 jo. Ah. Ata, do kërkë dashur. Një dy tre. Pastaj ti. Okej. Fillo. Sot un flas për ty, të them që shumë gabove, jeta s'është film, po ti film vetë bone, duhet na paraja dhe nga dashuria, po s'ke për ta dikti, se ta është dashnia, muzikisha jote, si vitë pak dini. Perversitet, lotët që ti derë, ja si është perversitet, e ferme shumë e bukur me universitet, Vrave një si mua, për zdo ta kesh të letë Një dit do festor, se do kesh shumë fmi Do dit rrisë është buku dhe me dashuri Si kur ata të ndeshen me të njëtën histori Unë ku si auro, jo, fatin tim të zi Po atër do zjohesh, do më kujtosh ti
Qa ke të bun këtë jetë? Vehet për sëri. Po atër do zgjohesh, do më kujtosh ti. Qa ke të bun këtë jetë? Kthehet për sëri. Është një zotë si për i cilin a gjykon. Qa do bësh këtë bo, do t'a bëjnë edhe ty. Herët apo vonë, po herët apo vonë. Se cili prej nesh merë atë që meriton. Tash këmë më shtimi kishë. Baj që këtë tezën, nanën, që kishë bali, tezën a fije. Bana me kesh, bana. Merë tezë e pasë, është e pasë. Iqete, iqete, apo ta mashi kove. Bana me sesh, hajde, lolo. Iqete, iqete. Sa shpër të sesh, ja? Ndrysho... A nuk përshë, a nuk përshë. Dë ne kong shumë, dë ne kong me mërshë. Loli, loli. A ti gëtë kongën. Kërsh më thik si penina i me bukur. Shumë mirë më dijen, më të rri shumë but. Më të të mami, në në më në më në. Më në në not, më në në më got. Më në... Hajda pet të shka. A pet? A për najep nëj bakshisht, dhe pa bakshisht nuk kamo. Najep nëj lekët, të shenj na u lodhë. Këllit ku lutë. Bo e atë që qanë, qeshë. Këllit të falë, që kam qeshë. Bani e zonë, kjo s'di me sëksh më thashë. I da. Gjuni me gjuni. Që të bëj miljonë? Së të nëj zonë tjetë? Në hajgona. Ajgore, bane në e zonë, basi lojnë, basi shkryrë për tërë, bane në e zonë, së në rafikërë, s'ke në pak shkryrë, s'le ka të zonë. Qaj rusë. A të bëj qaj rusë, i ke bëj qaj rusë. Ami. Ami i ka. Ami i ka marë. Se përmit me qështë. A të ka të shkryrë në portamet. Do në shpresoj që kur është, nëse është ashtu të shpërmë në jo në të bëj i herë jesë. Nëse kime... Shkryrë në por? Shkryrë në por? Shkryrë në por, tamë. Tamë rejtën. S'ka ragim. O, do më thënë s'ka ragim? S'ka emër. S'pa s'ka emër. O, ti pa emër. A, ishë më njerë këm pa emër, këm pa emër këtu. Këtë jo këm pa emër, këtë kanë linë pa emër. Vetë që në këm pa emër këtu, pa emër këmë e metë. Kjo, alo së të kuptu që pa mikrofon? Jo, po, shumë më për te, jo më dhëtë më dëgjojnë. A, do në me kalëzu vlo, a s'donë, se këm planë në tjera. Ja, bo planin palon, jo, për besën e Zotit, te e disa kom trunin gigona. Po ta është tafë dhe roti. O, Zot, jam shumë i lumëtur. Këtë rëmologin të. Jam shumë i lumëtur, sot. Vëton e adhurimin. Vëton e adhurimin. Nuk i në linjë, zëse. Sot, okej, e qëtë dikuna është adhurimin fort me votu. Fort. Këtë djole ka vëtutu që ka me të mana, për mu më s'jomaj. Kë është eko strategjinë. Di strategjinë. Na dom të jendim shumë. Po të pru mas pushimeve, ne këtu jemi prapë. Ti shpenzoj lekë si mas qefit tanë, tuk nashu dherin fatë. Ti e kështë shukon kaqme, kuj qove?